Mirë se erdhët sërish, sot do t'i hedhim një vështrim jetës së një figure vërtet të jashtëzakonshme, Nelson Mandeles, por jo thjesht si një personazh historik që e gjejmë nëpër libra, do të shohim se çfarë mund të mësojmë nga urdhësia e tij, mësime që janë jashtëzakonisht të vlefshme edhe sot. Dhe le ta nisim pikërisht me këtë citat të fuqishëm, sepse ky është thelbi gjithçkaje që Mandela përfaqësonte. Kjo nuk është thjesht një fjali e bukur, është një filozofi e tërë jete që do të na udhëheq gjatë gjithë kësaj analize. Kjo për të ishte liria e vërtetë. Dhe këtu lind pyetja qendrore, si është e mundur, si arrin një njeri të cilit i merren 27 vite nga jeta në burg ta kuptojë lirinë në një mënyrë kaq të thellë e kaq gjithëpërfshirëse. Po, jeta e Mandelës është përgjigjja e kësaj pyetjeje. Le ta zbulojmë bashkë. Mirë, për t'ju përgjigjur kësaj pyetje duhet të kthehemi pak pas. Duhet të kuptojmë kush ishte ky njeri dhe në ç'botë jetoi, çfarë formosoi atë. Pra, në letër kemi këtë përkufizim: aktivist, avokat, revolucionar, prezident. Por këto janë vetëm titullat apo jo? Ato vetëm sa e gërvishtin sipërfaqen e asaj që ishte ai në të vërtetë. Historia e tij fillon shumë më herët. Dhe ja ku bëhet edhe më interesante. Emri që ju vu në lindje, Roli Hlahlla, që në gjuhën gjosa përkthehet, le themi, si ai që shkakton telashe ose thjesht telashaxhi. Duket sikur vetë emri i tij e parashikonte fatin e tij për të sfiduar sistemin, për të tronditur themelet. Por Mandela nuk u bë ky që njohim në një boshllëk. Ai u formua, u farkëtua në zjarrin e një sistemi të egër shtypjeje. Dhe ky sistem ishte apartheidi, të cilit ai kushtoi jetën për ta çmontuar. Dhe është absolutisht thelbësore të kuptojmë se çfarë ishte apartheidi. Nuk flasim thjesht për diskriminim, jo, ishte një sistem i tërë, i ligjëruar, i projektuar për ta trajtuar shumicën me ngjyrë si qytetar të dorës së dytë në tokën e tyre. Ishte kundër kësaj padrejtësie monumentale që Mandela u ngrit. Dhe gjërat përshkallëzuan shpejt, shumë shpejt. Viti 1960, masakra e Sharpeville. Ajo ishte pika e kthesës, momenti kur rezistenca paqësore u pa se nuk mjaftonte më. Ky ishte vendimi që e çoi atë drejt themelimit të krahut armatosur dhe pashmangshmërisht në një dënim me burgim të përjetshëm. Dhe pikërisht aty, në atë gjyq ku përballej me dënimin më të lartë, ai tha këto fjalë të pavdekshme. Kjo tregon se sa thellë besonte ai. Ishte i gatshëm të jepte gjithçka, përfshir jetën, për vizionin e tij për një Afrikë të Jugut të lirë e të barabartë. Edhe kështu filluan 27 vite në burg. Për këtë do tjetër, kjo do të ishte fundi, por për Mandelën, burgu u bë universiteti i tij. Ai e ktheu izolimin në një periudhë transformimi të jashtëzakonshëm. 27, le ta lëm këtë numër të rri pak në ajër. 27 vjet, pothuajse 3 dekada të jetës. Por thelbi këtu nuk është koha që ai humbi. Thelbi është si ai e përdori atë kohë. Burgu nuk e theu atë, përkundrazi, ai e përdori burgun për të ndërtuar veten nga brenda. Dhe si e bëri këtë? Po, ja disa nga mësimet që ai nxorri nga qelia. Ai e ktheu zemërimin nga një forcë shkatërruese në një energji strategjike. Ai bëri diçka të pabesueshme, mësoi gjuhën afrikanës, gjuhën e shtypësve të tij për t'i kuptuar ata. Dhe gjatë gjithë kohës ai kurrë nuk e humbi vizionin e madh. Këto nuk ishin thjesht taktika mbijetese, ishin themelet e liderit që do të bëhej. Dhe pastaj, pas 27 vitesh, ai doli i lirë. Bota priste të shihte një njeri të thyer, të mbushur me urrejtje, dëshirë për hakmarrje, por ajo që morën ishte krejtësisht e kundërta, dhe kjo tronditi botën. Imagjinoni pak. Afrika e Jugut ishte në tehun e briskut, ishte një udhkryq. Nga njëra anë, rruga e hakmarrjes, që dukej e pashmangshme, një rrugë që do të çonte në luftë civile. Nga ana tjetër, rruga e pajtimit. Mandela zgjodhi këtë dytën. Ai e dinte se ishte e vetmja mënyrë për të ndërtuar një komb, jo për ta shkatruar atë. Por kjo nuk ishte thjesht një ide e bukur. Ai e vuri në praktik me një nga mekanizmat më të guximshëm politik të shekullit e 20, Komisionin e së Vërtetës dhe Pajtimit. Një proces ku e vërteta u vu përpara ndëshkimit, ku shërimi u vu përpara hakmarrjes, një mënyrë gjeniale për të përballur me të kaluarën pa sakrifikuar të ardhmen. Pra, gjithë kjo histori e pabesueshme na lë një trashëgimi të pamas. Le t'i shohim këto mësime të përjetshme. Këtë herë përmes syve të dikujt që e njihte nga afër, nipit të tij, Ndaba Mandela. Ndege i përmblodhi mësimet e gjyshit të tij në 3 parime kryesore. E para, falja, jo për të tjerët, po për të shliruar veten. E dyta, rezistenca, fuqia për të duruar dhe për të transformuar nga vështirësitë.
Dhe treta, shërbimi. Ideja që leadershipi vërtet nuk ka të bëjë me pushtetin, por me shërbimin ndaj të tjerëve. Mësime që vlen për kudo. Dhe Mandela nuk i predikoi thjesht këto parime, ai I jetoi ato çdo ditë. Ai pranoi publikisht dështimet e tij si prind, duke treguar se drejtësia fillon me veten. Ai theu tabut, duke folur hapur për vdekjen e djalit të tij nga SIDA në një kohë kur askush nuk guxonte. Dhe mbi të gjitha, ai investoi te të rinjt sepse e dinte që ata ishin e ardhmja. Dhe kjo na sjell tek ideja përfundimtare. Mësimi më I madh që Nandaba mori nga gjyshi I tij. Historia e Mandelës nuk është thjesht një histori për tu admiruar nga larg, është një ftesë, një kujtesë se secili prej nesh, pavarësisht rrethanave, e ka fuqinë për të ndryshuar historinë e vet. Pyetja që mbetet për të gjithë ne është: si do ta përdorim atë fuqi?